do të ketë kontratë detyruese dhe as tarifë tjetër shkollimi për të rinjtë që do të hyjnë apo janë student në degën e mjekësisë së përgjithshme. Derisa qeveria dhe parlamenti të ndryshojnë ligjin e shfuqizuar nga gjykata kushtetuese, Universiteti Mjekësisë do të aplikojë kriteret e mëparshme të shkollimit. Zëvendës rektori Alma Idrizi tregon për radhësinë se si do të veprohet këtë vit akademik. Duke qenë se ligji akoma nuk është miratuar nga parlamenti, pra ndryshimet që u bën në gjykatën kushtetuese, ne do të procedojmë sikurse dhe vitet e tjera. Me ato tarifa që kanë qenë edhe vitet e tjera. Nuk do të paraqitet asnjë kontratë. Jo, siç doli vjet në media, nuk do ketë një kontratë. Çka do të thotë që student maturantët që vinë, pra maturantët excellent, nuk do paguajnë. Gjithashtu studentët excellent mesatare mbi 9 sërish do nuk do paguajnë, ndërsa tarifat do jenë ato që kanë qenë për studentët e tjerë të indeksuar pra nga universiteti. Ndërkohë më 14 gusht deri më 23 gusht do të zhvillohet konkursi elektronik për degën e mjekësisë së përgjithshme. Afro 2500 kandidat do të konkurojnë mes tyre për 430 kuota. Ky është viti i dytë që aplikohet testimi elektronik krahas maturës shtetërore, një kusht i kërkuar nga universiteti për të shmangur fiktivitetin e notave nga shkollat e mesme dhe për të përzgjedhur më të mirët. Ne duhet jemi realistë që fiktivitet për gjimnazin sigurisht që ka patur dhe do të ketë, por duke ju nështruar këti testimit të informatizuar, ne mendojmë që cilësia studentëve do tjetë akoma më e lartë. Ndërko, nga studentëve pranuar vitin e kaluar, të cilët ju nështruan për herë të parë testimit të informatizuar, u bë një testim në mes të vitit dhe në një kampion për 120 studentësh, që u morë, rezultoj që ishte mjafti lartë pra testimi që ata realizuan, pra rezultate dhe testimi që realizuan. Një vit më parë, parlamenti miratoj ligjin që detyron të studentët e mjekësis të punonin atë 5 vjetë pas studimeve. Vetëm pasit përfundonin këtë detyrim, ata kishin të drejtë të merrnin diplomën. Pas protestash, bojkotit të mësimi dhe ankimimit të studentëve në gjykatën kushtetuese, kjo e fundit shfuqizoi pjesërisht ligjin. Pas rëzimit të këtyre neneve, qeveria nuk dërgoj në kuvënd në ndryshimet në ligjë, si që ishte detyruar të bënte brënda periudës 3 mujore nga zbardhja e vendimit. Kuvëndi e mbylli sesionin pa miratuar ligjin për studentët e mjekësis, të cilët duket se do t'jen më të qetë me kushtet egzistuese.